Ma Linda prap ka vazhdu me pas ka pak të lashtë, edhe unë kom vendosë që këtë vit ajo me bo pauzë krejt, në njërë që vitin tashme olimpik në 2021, ndoshta të rikthehet fuqishëm edhe që eventualisht fitoj edhe medale në lojrat olimpike, që normalisht si pas me edhe si pas dëshirës time do t'ishte gara e fundit e saj, sepse ajo i ka dhanë krejt që ka mund t'jep vendit tonë saj përket të arriturave në sport. E ta shohim ndoshta Malinda nuk mendon ashtu, por un po mendoj që kam nevojë me pas dikon dafër. Përveç fatosit edhe disa asistentave të tjerë që janë për grup mosha të reja, ndoshta një garuese e profilit Malindës do të ishte e mirëseardhur për ekipin, sepse ekipi po rritet. Një trener në sportin tonë nuk mund të përcjell më shumë se 4-5 garus niveli të lartë. Unë po thomë së mundet mi përqelë që shduhet, që në qoftë që na dojmë improvizu është diçka tjetër, kështu që po besoj shumë që ajo mbas lojra olimpike do tjetë në shtabin e trajnerve edhe ekipi ynë të vazhdoj me sukses edhe numerikisht të rritemi ma shumë. Ajo e ka vrej që përves që dal nga dal duhet ti vendosë kimonet dhe ti hekuros mirë dhe mandej të kaloj në pjesën e trenerve, e ka vrej që me të vërtet unë kom nevoj për dikën që tjetë afer meje, që ka profil të lartë, të më thonë e potencova edhe fatosi është afer meje, por me gjithatë Malinda është një profil tjetër, unë po mendoj që ajo atë që ka din me dit, me transmitu të garus, atërë me të vërtet do të kemi një kontinuitet jashtë zakonisht sukseshëm për ekipin e gjutës.